Unë inflamur Shalen, nga firma Focus Strategi GmbH, e kemë ditën e hane, 15 mars 2021. Në vidin e kalum e kemë pas, apo kemë dërtu disa si përfaqet e rafshta në katet e ndryshme, dhe thëtë njerë e kemë pas katën 10, 5, 1 dhe do këtë minus 5. I kem shprej, dhe thot, si përfaqe të rafshta në formën, jo parametrike, po në formën e koordinatave. AX plus BY plus CZ plus D barazi me 0. E kem pas i shambull se kati 10 shprejhet në këtë mënyrë, e 10 ka qenë, apo i ka pas koordinatat, formën e koordinatave z minus 10 bara z 0. Dhe thëtë ame se kemë këtu një pikë, si shambull 3 me 6, koordinatat 3, 6, 3, 6, 10. Këtu nuk i gjejmë as x-in dhe as y-in, me tjera fjallë, gjdo pike cila është cila e ka nivelin apo koordinatën z këtu 10, në më thonë, kemë këtu koordinatën 10, 10 minus 10 bara z 0, e plëcan do të thët ekuacionin me këtë mjaftën dhe do të thët na e definojmë këtë si përfaqen pasi ekuacioni po plëcohet. Nga nëse kemë një pikë, përshamu, një katë ma poshtë, 3, 6, 9, nuk plëcohet. 3 dhe 6, x dhe y mundë me zgjidhë në njërë të lirë, por pas taj, z, 9, dhe thëtë, është një pikë të një katë ma poshtë, këtu në katë 9, 9 minus 10, rezultën e minus 1, të thëtë, jemi një katë për fundi, kjo pikë, këtu 3, 6, me 9, nuk gjindet në si përfaqen e, dhe thët, nuk është element i si përfaqës të rafsht e 10. Kësaj rrallë dojmë e marë një si përfaqës të rafsht me një tjetër form në të cilën e gjejmë dhe y-in, e jo vetëm x-in. Po e marëm si shambullë. A të zemë se fillojmë këtu në koordinatën, e kemë këtu boshën x, y dhe z, dhe nëse y është 0, z është 10, dhe thë konakt, dhe nëse y është 5, z është 0. Ja, dhe më thonë si me pështetë këtu një pasqyre, apo një dras këtu majtas për muri, dhe thëtë i kemë këtu paka shumë këtë formë, dhe hapi parë është kë, po dojmë gjithë disa pika në këtë, e thëtë në këtë si përfaqe, me një pjersi prej 5, dhe thëtë këtu, nësë levizim në drejtim të y-lonit, a ju me një pjersi prej a, nëse levizim në drejtim të y-lonit, një hapë në drejtim të y-lonit, shkojmë dy hapat e poshtë. Në faktë duhet këtu me levizë vetëm një apën e të maj, djoftë, dhe zbresim dhe të poshtë, njën e të djoftë, dhe të poshtë, një minus dë, një minus dë. A, dhe kështu më radë, dhe tëtë, dhe i re ka poshtë. Dhe i sot më rrimë këtu në nivellin 0. Dhe tëtë, kjo është pjersia, dojmë gjithë mësë pare disa pika
këtë sipërfaqe dhe nga ato pika po dojmë me përvu me nxerr formën e koordinatave. Kjo ka me qenë hapi parë. Në hapin e dytë dojmë me krahasu me formën parametrike, do thotë do e notojmë apo do e shkruajmë dhe formën parametrike dhe do e krahasojmë formën e koordinatave me formën e parametrike të kësaj sipërfaqe. Dhe ndoshta e gjejmë, normal se e gjejmë aty diçka të përbashkët, edhe domethënë në atë mënyrë, në të ardhmen e dim se si mundem të nxjerr direkt nga forma parametrike formën e koordinatave dhe pse. Gjithashtu do ju afrohem interpretimit të këtu të me formën e koordinatave të kësaj pike këtu apo kësaj variable d. E pra, hapi parë është ky. Po duhet të gjejmë disa pika të cilat gjenden këtu në këtë sipërfaqen e rrafsh, ha? Për shembull, pika po e marr këtu një pikë, fill në fillim këtu. Në atë cila koordinata i ka kjo pikë, ka koordinatat 0x, 0y, dhe në altësia është 10. Nëse shkojmë këtu një hapë ma për para, këtu, këmë koordinatat x, këtu x një, gjithmon nga, dhe më thonë, piknisja është gjithmon origina 0, 0, 0, një për para, 0 në y dhe 10 për pjetë. Dhe më thonë, këmë këtu koordinatat 1, 0 me 10. Pastaj, 2, 0, 10, e kështu më radhë. Po e shuhem në fund, këtu nëse vazhdojmë kështu, mos të harrojmë kjo, si përfaqe, këtu shkon deri në infinit. Është një si përfaqe, dhe thëtë. Mund me shkru infinit 0, 10, ose shkruim thjesht x 0, 10. Do me thonë, x është i lirë. X është i lirë. Mush me zgjedh çfarë do x-i, pa rëndësi ka, nëse 0 dhe 10 janë fiks, të fiksuar. Pastaj po shkojmë ne këtu po bim poshtë në altësinë 0, do thotë në sipërfaqen përdhës. Cilat koordinata i kemi aty? Aty i kemi koordinatat, për shembull, këtu në fillim 0, do më thonë në x lëvizim 0, pas ta shkujmë 5 në y dhe 0 për pjetë, do thotë koordinatet janë 0, 5, 0. Dhe pas ta ikim, nëse dorim këtu një hapë për para, një në x, 5 në y, 0 për pjetë, do më thonë 1, 5, 0. Një 5, 0, pastaj kem koordinata 2, 5, me 0, 3, 5, me 0, do më thonë po levizim këtu në këtë drejtim. Deri në infinit. Thotë kem këtu koordinatat, x, ndërsa y është 5, dhe z është 0. X 5, 0. Mune me marrë edhe këtu dikun në katin 2, 4, 3, 6, kështu me radhë, mune me zgjedh disa pika. Por, nga hapi parë, besojmë mjafton kaq, qa po shohim këtu? Na këtu po shohim se nëse levizim në drejtim të y-lonit, ato që i kem pa pri fillimit, z po zbret për 2 pika, me tjera fjallë. Nëse y-loni po ndryshon, kjo shraja këtu, kjo trekant që do më thonë ndryshim, përsa plus një, nëse do më thonë e ngritim y-loni për një, kjo drejtim, z, sa po ndryshon z, po bjen d. Dy hapa poshë, dy kate poshë, dy pika poshë.
Nga më tjera fjallë, nëse y është 0, sa është z? Z qenë ka 10, e? Këtë, jem posë këto. Kjo është kjo pjesa e parë. Nëse y është 1, sa është z? A, z është, dhe më në kjo 10 minus 2. A, po bjenë në 8. Nëse y është 2, z është barazi me 6. Nëse y është 3, z është barazi 4. Nëse y është 4, z është barazi 2. Nëse y është 5, z është barazi me 0. A, do më thonë kjo është taj farë relacioni, e kemë këto një të poshtë z, a, prej 2. A, në një farë mënyre, nëse po thojmë po e injorojmë boshtin x, po e injorojmë komplet boshtin x, dhe po e marim vetëm këtë pjesën, a, këtë farë murin këto për balë. A, do më thonë, nga tre dimenzioni, po e nëzirëm vetëm botën dy dimenzionale. Kemë këtu boshtin z dhe y, po thëmë y është i varën nga z. Këtu e kemë nalt, ko nalt dhe, pikën 10, dhe ko poshtë është pika 5. A, funksion jo në duket kështu, nëse y është 0, z është, sa është z? Z është 10, dhe pastaj bjena, dhe më thonë, për gjithdo y, po bjen 2 të poshtë, a, e kemë funksion në z bara z 10 minus 2 y. A, na mundëm këta me rishkru, këtë formë, a, na, e pomë që x i është gjithdo heri pavarën, do të thotë pavarës është qëfar x i e merë, gjithdo x këtu, a, x i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 500, është gjdo herë pjesë e sipërfaqes të rafshtë nëse y është 0 dhe z është 10. Ose ka poshta, nëse x është 0, 1, 2, 3, 4, 5, 500, apo në tjetër nëna, minus 5000 atje. Rëndësi ka vetëm kjo, nëse x, nëse y është 5 dhe z është 0, këto, në atë rast në mundë me zgjedh x-in në mënyrë të lirë. Ja, do më thonë, për ata, në formën e koordinatave të si përfaqës të rafshta, me këtë farë të poshtë se prej minus 2, nëse marim vetëm boshtin y-z, nuk e gjejmë x-in. Ja, do më thonë, në kemë tash, këtu për marim këtë farë, a, për e thras këtë e t, a, do më thonë e, një si përfaqe të rafsht, e bëne me një të poshtëze, t si të poshtëze, ose t p, mëj me shkru, për shkruj t. E pra, qëfar formë e ka kjo, a, nëse marim këtu z, a, këtu, z barazi 10 minus d 2 y, a, mu e më rishkru, a, me marë 2 y në tjetër non, dhe e këmë 2 y plus z barazi me 10, ose e shkrujmë, e rishkrujmë në këtë formë, a, e t, ka formën, 2 y plus z e marë me 10 në tjetër non, minus 10 barazi 0. Dhe thëtë kjo është forma e koordinatave të si përfaqës të në të rafsht, e te, a, dhe më thonë, e bëni me një të poshtëze. Në video në radhës do i testojmë disa pika, a, do të thotë këto pika të cëllë t'im shru këto, 2.0.10, 3.5.0, tjera pika, a, disa pika të cëllë gjinë ka për fundi, a, si përfaqës të në dëshëme, të cila gjindet këto prapa këti murit në onën e majtë, prapa këti murit këto për balë, e kështu më rapër, me të vërtet me kontrolu nëse e t, e definum se 2y plus z minus 10 barazi 0, nëse me të vërtet është korekt,
Dhe gjithashtu, pastaj, ja, dojmë me krahasu me formën parametrike, mos po e gjejmë aty, ja, diçka të përbashkët.